Prej më shumë se një jave, një karvan kamionësh vjen të mbajë të bllokuara rrugët në afërsitë të ndërtesës së Parlamentit Kanadez, derisa të hiqet detyrimi për vaksinim, i cili kërkohet për të kaluar kufirin me Shtetet e Bashkuara. Policia në Ottawa paralajmëroi ndërhyrjen e ushtrisë për të shpërndar protestat në kryeqytetin e vendit, duke shtuar se tubuesit janë të armatosur. Shefi i policisë deklaroi se në organizimin dhe financimin e protestave qëndrojnë figura të rëndësishme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në mbështetje të demonstratës janë mbledhur rreth 10 milion dollar, ndërsa është shtuar përfshirja e grupeve të ekstremit të djathtë. Zyrtarët e konsiderojnë situatën të paqëndrueshme, pasi gjatë fundjavës pritet të shtohet numri i protestuesve. E ashtu quajtura kolona e lirisë është zgjeruar si një zë kritik ndaj kufizimeve të pandemisë në përgjithësi, por edhe ndaj kryeministrit Justin Trudeau. Gjatë ditëve të kaluara ka patur edhe përpjekje për të sulmuar parlamentin.